I ftuari i mbrëmjes në këtë hapësirë qendrore informative në ABC News, siç u kanë bërë me dijet nderuar teleshikues, është Ministri i Bujqësisë, i Ushqimit dhe Mbrojtjes Konsumatorit, zoti GENC RULI. Zoti RULI, faleminderit që pranuat ftesën. Mbrëma. Një ftesë që ja bëj si vijim të deklaratave që keni bërë gjatë paraditës së sotme kur keni bërë dhe analizën e një pune një vjeçare dikasterit që u drejtoni. Me pak fjalë, si mund ta përkufizoni për mbylljen e 2011-s dhe sa shpresëgdhënëse për 2012-ën? Unë do të gjykoja, pati që kisha dhe në deklaratën sot për shtyp, që është merë pozitive që sektori bujqësisë ruajti për gjatë gjithë 2011-ës i dinamizëm të lartë. Duke qenë pa dyshimi nga sektorët ekonomik me rritjen më të lartë në totalin e ekonomisë shqiptare. Vjen nga një vit i mëparshëm, 2010, me një rritje shumë të lartë, që përgjithsisht është vështirë të mbash njëjtin dinamizëm, sidomos në sektor të tillë që kanë variacione ciklike. Që për shkak të për çdo ndikim, bujqësia mund të jetë imune ndaj krizës financiare, për arsye se sektori që financohet më pak nga krediti bankar, por nuk është imune ndaj impaktit të çmimeve të inputeve bujqësore, të cilat janë kryesisht të importit, dhe gjitha kanë qenë në një rritje të madhe ndjeshme çmimet e tyre për gjatë i viti. Nuk është imune ndaj fenomeneve natyrore. Viti 2011 nisi me përmbytjen që vënoi të mbjellat për farë kohe, pati një thatësirë zgjatur 3-4 muajore që sigurisht ka ndikimin negativ, por në totalin e saj sektori bujqësor dëshmoi që ka hyrë në dinamizëm të qëndrueshëm brenda tij. Kjo është pozitive për faktin e orientimit politikave, do thoya ekonomike. Në këto 2 dekada duhet ta pranojmë, nuk ka qenë një sektor i vëmendjes së veçantë. Devion mbeten sa merr nga buxheti i shtetit bujqësia sërish. Si sektori i mirëfill dhe si politika bujqësore, vërtet rritja ka qenë, pavarësisht se është një nga sektorët që rritet më shumë, por duke ditur bazën e nisjes të financimit, rritja ka qenë 4-5% e buxhetit çdo vit. Sigurisht bujqësia ka përfituar në këto vite mjaft nga investimet në zonën rurale, të cilat drejt për së drejti janë një mbështetje, një injekcion, do thënë. Ju referoni infrastrukturës. Infrastruktura ka indikim të menjëhershëm, boll të shohim që pikërisht zonat ku kanë depërtuar akset rrugore, dhe përtepër kur janë ndërtuar rrugët e komunave dhe të fshatrave, brenda një sezoni prodhues bujqësor ke për një rritje të ndjeshme të prodhimit dhe sidomos të realizimit, të tregtimit të këtij, qoftë tregun e brendshëm, qoftë në eksport. Pra, investimet në rrugë kanë qenë një kush paraprak për çdo politikë mbështetëse dhe vijuese në fushën e bujqësisë. Mund do ta quaja të gabuar nëse rendi do të ishte ndryshe. Kishe filluar me investime masive në ujitje, në kullim, në infrastrukturën tregtare, të magazinimit, depozitimit, kur ty të mungon elementi bazë i produkteve që për nga natyra e tyre duhet të realizohen brenda i ciklit një periudhë kohë sa më të shkurtër, do të mos kishte rrugë. Sa shitet ky akses? Mund të jetë i matshëm, mund të ketë një vlerësim. Aksesi është i matshëm. Aksesi në tregje pikërisht si pasojë e infrastrukturës. Boll të themi që zona e Shkodrës, një zonë tradicionale bujqësore, e bujqve shumë të mirë, do thoya, që ka një natyrë të tillë që i lejon të kultivojë gjithë gamën e produkteve bujqësore. Zona e Shkodrës kthyer në një ambar të prodhimit të perimeve, për arsye se që 2 vjet që është hapur rruga e Kombit, janë mbi 20.000 ton perime të kësaj zone që shkojnë drejt për së drejti në eksport në Kosovë dhe pastaj më tej në gjithë vendet e tjera të rajonit. Pra impakti është mësi i ndjeshëm. Zona e Beratit që ka qenë një zonë intensive për sa i përket investimeve në infrastrukturë rrugore të fshatrave. Sot mund të shohësh që traileri, kamioni i madh shkon deri në parcel. E gjë që ka qenë pa imagjinueshme vitën e parë. Zona e Korçës që ka gjithashtu zonë bujqësore e potencialit bujqësor, por që ka gjithashtu investime ndjeshme në gjithë rrjetin e saj rrugor. Pra, në vetvete dhe orientimi dhe përparësia e ndërtimit të infrastrukturës rrugore për zonat bujqësore është bërë duke u nisur dhe nga rëndësia që kanë ato në aktivitetin ekonomik. Sigurisht, synimi është shumë ambicios që mos ketë komunë, qendër komune pa u lidhur me rrugët nacionale dhe më tej pasaj në moment të dytë fshatrat e lidhen me qendrat e komunave. Po infrastruktura rrugore është infrastruktura bazë. Sekondare, dhe këtu sigurisht që i vjen radha tani, është infrastruktura fizike e vetë bujqësisë, që është kryesisht ajo e ujitjes, ajo e kullimit, rezervuarët e mbëdhjet të ujit, futja e teknologjive të reja të ujitjes, kryesisht
ato që quajmë ujitja me presion apo në formë pike. Dhe këto janë investime madhore për më tepër Kam shpentuar përfshin dhe magazinet grumbulluese, sepse i referojmë informacioneve ajo është infrastruktura tregtare. Ajo është infrastruktura tregtare. Që mund të jetë pjesë e Dhe për këtë rast, po them, për shembull, Korça deri 3-4 vjet para ka pas një problem kronik të prodhimit masiv të frutave, modh dhe dardhave, dhe pa aftësinë për t'i tregtuar ato. Edhe për ta thithur. Për arsye se janë prodhime që nuk mund të konservohen për kohë gjatë, nuk ka kapacitet e ferma e vogël që të ketë magazina dhe politikat e shtetit, skemat e mbështetjes për ndërtimin e qendrave frigoriferike apo qoftë të magazinave të stokimit përkohshëm kanë bënë që Korça ka mundësinë të evadoj prodhimin e saj brenda sezonit të prodhimit. Dhe mos të shohim të njëjtat skena të hedhjes së produkteve, sa herë kemi parë zoti Ruli në vitet e kaluara, skenat e produkteve të cilat detyroheshin të hidheshin sepse nuk arrinin kapeshin nga tregi. Është një fenomen që pothuajse është mangur, për më tepër bujqit e mençur me iniciativën e tyre duke bërë pësimin mësim, kanë filluar që të kenë format e tyre të shoqërizimit dhe të kooperimit, sidomos në këtë segmentin dhe në periudhën e tregtimit. Pra, për shembull këtë eksperiencë e vërë shumë të mirë në zonën e Shkodrës, ndofta emrin e kanë quajtur federat, në fakt janë organizata kooperuese mes tyre, të cilët duke ditur që një pjesë të madhe të prodhimit e shesin me vlerë të mirë nëpërmjet eksportit, kryesisht nëpërmjet rrugës së kombit, duke qenë në vendet e rajonit deri në Estoni dhe Lituani kanë vajtur produktet tona si vjet, që paraprakisht arrin të merren vesh se çfarë do prodhoj gjithë secili, që mos orientohen drejt një kulture të vetëm, themi drejt specit, po të mbajnë gjithë gamën e kalimeve, dhe e dyta, që të mund të evadojnë bashkërisht me kosto minimale transporti, magazinimi dhe transporti, prodhimin e tyre gjatë kësaj periudhe. Bujqësia do të thoje që është ende në fazat e para të ekspozimit të potencialit ekonomik që ka. Dhe këtë doja të pyesja, zoti Ruli, edhe në cilësinë e raportit ju shpreh një rritje të eksporteve si vjet. Po si vjen tjetër raporti import-eksport për produkte të njëjta nga vende si për shembull Maqedonia, Greqia, kur ne e dim shumë mirë që sigurisht kemi ngrënë domaten me vullën e vendit se nga vinte, ndërkohë që mund të hajmë shumë domaten tonë. Fruta, domate, vezë kemi pas importuar, qumësh kemi pas importuar. Raporti është përmirësuar ndjeshëm. Mendojmë që me një vit më parë përmirësimi kemi rritje të eksporteve 30%, dhe këtë vit ajo që është fenomeni që unë do ta shifja më pozitiv është rënja e ritmeve të rritjes së importeve. Madje në një masë të madhe importet vazhdojnë të kenë ende një përqindje dhe i vlerë të lartë, kjo kryesisht për shkak gruri për shembull. Gruri nuk është shëritur si volum. Madje si volum mund të kemi importuar më pak grur gjatë 2011-s. Por çmimi i grurit në tregun botror është dyfishuar. Pra si vlerë në importe, gruri ka një rritje këtë vit. Për herë të parë kemi rënje neto, jo mos rritje, por rënje neto të importeve në mishin e baktive të mëdha, do thoya, të lopës, të derrit, të shpendit. Kjo tregon që prodhimi i vendit po mbulon një segment mirë të kërkesës konsumatore. Prodhimi i vendit në mish, sidomos për mishin e të imtave, është plotësisht i mjaftueshëm për gjithë kërkesën konsumatore. Në prodhimin e gjedhit, pra mishi i lopës, do thoya, i viçit apo i derrit, këtu ende vazhdojmë importojmë. Sigurisht në dyqane ne gjejmë kryesisht mishin e vendit, një cilësie do thoya dhe mjaft mirë, por industria jonë përpunuese e mishit, që do një furnizim të garantuar me sasi të mëdha dhe mundësisht me i kosto sa më të ulët, e gjen ende Leverdin duke importuar këtë nga vendet prodhuese të mëdha në botë prodhuese të mishit, sikur janë Argjentina, Brazili apo dhe vende të tjera të botës. Pra, përmirësime të ndjeshme në atë që i quajmë vetë mjaftueshmëri ushqimore, se fakti sa e mbulojmë kërkesën konsumatore me prodhime të vendit, ndryshimet janë cilësore. Për shembull, ke veza vërtet importohen, por këto nga njëherë janë dhe politikat e firmave tregtare për të pasur një varietet sa më të madh të produkteve. Për shembull, ke veza ne kemi surplus. Jemi eksportues net, prodhohen gati 900 milion kokra në vit. Pra, është më tepër se ç'është kërkesa e konsumatorëve që nuk shkon kështu, më shumë se 700 milion kokra në vit. Pra, aty jemi
eksportues neto në këtë prodhim. Ke prodhimet e patates, po thuaj se e zarojmë gjithë kërkesën konsumatore, ke perimet po, që e zarojmë kërkesën konsumatore, qumshi ka arritur të jetë një prodhim që po bëhet po thuaj se i vetë mjaftueshëm për mbuluar tregun. Ke frutat, për më tepër që frutat kanë dhe një variacion, janë disa fruta që ne nuk i prodhojmë, kushe klimatike, megjithatë edhe në frutat bazë, sado që kemi rritje ndjeshme të prodhimit tyre. Në këto vite, si ke mollët, ke dardhat, ke pjeshkët, ke rushi, apo edhe ke agrumet, përsëri mund të jetë një 40% e kërkesës konsumatore që pra mbulohet nga importi. Pra, këto shifra sot na tregojnë shumë mirë se ku duhet të jenë sektorët ku ne mund të përqendrohemi dhe ku ka potencial. Pra të orientojmë. Zotë Ruli, dihet që vendet që kemi fqinje, Maqedonia, Greqia, për shkak edhe të politikave të cilat i kanë parë Greqia si pjesë e Bashkimit Evropian dhe Maqedonia më avancuar se ne në këtë kuadër, kanë edhe subvencione më të shumta për mbështetjen e bujqësisë dhe blegtorisë. Shqipëria nuk e ka këtë mundësi edhe vënimi i statusit le të themi që penalizon. Si po punohet me mekanizmat e instrumentave financiare për mbështetjen, për subvencionimin nga një anë dhe më pas për kreditimin e bujkut dhe blegtorit shqiptar? Është më së drejt avantazhet që kanë në konkurrencë, kryesisht avantazhet në çmim, njeh prodhimet të vendeve fqinj, edhe të Greqisë, edhe të Maqedonisë, pjesërisht Kosovës, ndaj produkteve tona nuk janë për atë fakt që ne shpesh rëndom e përmendim të parin. Ferma jonë e vogël, e parcelizuar, ineficienca e saj, pavësia e saj për qenë konkurruese, kostot e larta të saj. Më shumë vjen nga fakti që sidomos Greqia, dhe diku edhe Maqedonia, kanë forma të ndryshme të mbrojtjes apo të subvencionimit të prodhimit bujqësor. Dhe në momentet e caktuara, gjithmonë këto surpluse, madje duke mbuluar shteti Kosovë, çmimet e tyre, qohen dhe shkarkohen për tregjet fqinj. Sigurisht, neve jemi një nga vendet që me vullnet lirë, madje duke qenë aktor kryesor, kemi përkrahur marrëveshjen e CEFTA-s, të liberalizimit të shkëmbimeve tregtare, s'kemi menduar kur që proteksionizmi afatgjat do të jetë rruga ekonomike që ne do zgjedhim për zhvillimin e ekonomisë kombëtare. Përkundazi, po të shohim, sot është pikërisht tregu që po orienton më mirë, është pikërisht konkurenca që po orienton më mirë fermerin. Madje fermeri që duket sikur është më larg informacionit dhe ndofta më me pak akses në të, më në ignorancë do thoja ndaj informacionit, në fakt po tregon një instinkt mjaft mirë orientimi. Është pozitive që e vëmë re në 2 vitet e fundit një specializim që po ndodh të fermave, po dhe të rajoneve bujqësore. Për shembull në zonën e Vlorës së Sarandës, gjithmonë më shumë po orientohen drejt prodhimit të frutave dhe të frutave që janë karakteristike për atë zonë të agrumit. Korça dhe dibra, po thuaj se janë kthyer në plantacionet e mëdha të frutave dimrore, molla, dardha, kumbulla. Gjithë zona urtësira bregdetare, duke filluar nga Shkodra e duke përfunduar në Vlorë, madje duke vazhduar edhe në Sarandë, gjithmonë shumë po specializohet në prodhimin e perimeve, të bosanoreve, apo dhe të patates ershme. Dhe me pataten e ershme është shumë konkurruese edhe në tregjet fqinj. Sigurisht politikat tona, sidomos me skemat e ndihmës së drejtë për drejtë për fermën. Në radhë parë kanë ndikimin orientues. Sigurisht ne nuk i imponohemi fermerit. Është treg i lirë, është iniciativa e lirë. Por ama, nëse unë i jap fonde për të mbjellë 1 hektar me vresht, 1 hektar me ulli, e orientoj drejt kësaj kulture. Dhe jo vetëm kaq, po orientoj dhe drejt atyre varieteteve, ato varietet rushi apo ato varietet ulliri, që neve nga studimet tona e dinë që kanë rendimenti më të lartë dhe i përshtaten më mirë klimës apo mikroklimës së asaj zone. Sa të mjaftueshme janë bërë financimet dhe shpërqindje zënë në nivelin total të kredisë, ajo që mund të marrin fermerët në këtë rast. Fermerët në kredin tregtare kanë pak akses. Duhet pranuar kjo. Unë po shikoja shifrat e investimeve në agroindustri. Ku është problemi? Bankat tona kanë dhe ato jetën e tyre. Janë banka relativisht të reja, në mënyrë miqësore do doja t'i thoya, janë ende banka bulevardi, e kanë shumë lehtë të japin kredi në qytete dhe në aktivitetet e qyteteve. Sigurisht, në vitet e bumit të ndërtimit dhe të fitimeve të larta që ka aktiviteti ndërtues, kredia për ndërtuesit, kredia për tregtarët
që mjaftë e madhe. Kredia në sektorin bujqësor, në vetvete bankat hezitojnë për dy arsye. Arsye e parë, pjesa më e madhe e bankave ose e kanë humbur ose se kanë krijuar asnjëherë ekspertizën, nuk kanë specialistë të kredidhënies të sektorit bujqësor. Po të përjashtojnë shumë pak bankat, cilat janë treguar të kujdesshme këtë drejtim. Prokrediti, BKT-ja, të cilat kanë dhe portofolin më të madh kredis drejt agroindustrisë dhe sektorit bujqësor, krahasim me bankat e tjera. E dyta, dhënia e një kredie dhe bujqësia, ferma e vogël në përgjithësisht kredi të vogël. Sigurisht. Kostot administrative të dhënies së një kredie janë më të larta, por mendoj që prap bankat më shumë kanë pasur një largim psikologjik ndaj këtij sektori, dihet që sektori bujqësor ekspozohet ndaj disa rreziqeve të cilat bankat sa përqind të GDP-s prodhon së sektori bujqësor? Ka rritur 18 apo 19%? Sot është diku ke 18%. Pra, vijon të mbetet... është sektor me peshë. Shqipëria është, në këtë aspekt, është vendi më agrar i Europës. Mendojmë që Franca e ka vetëm 2%, mendojmë që edhe vendet fqinj ke ne, që nuk janë aq zhvilluara sa vendet europiane, vendet e Ballkanit, lëvizin me shifra nga 5 deri në 7% të peshës që zë dhe punësohet brenda këtij sektori gjysma e, le të themi, 50%. Jeton në zonën rurale, jeton me të dhënat me dhënat e censusit fundit më pak se 50%, po prapë një shifra e konsiderueshme, dhe punësohet pothuajse gjysma e kësaj fuqie punëtore punësohet. Nga kjo pikpamje, prandaj andaj u bëra dhe pyetjen e interesit rreth par sektorit bankar, por edhe filozofisë orientimit të politikave financuese të qeverisë drejt sektori. Për më tepër duke qenë ekonomist, neve e shohim më me pak tërmet do thoja fjalën krizë, dhe unë gjithmonë them dhe krizat kanë të mirat e tyre, dhe një nga të mirat e krizës financiare dhe këto, dhe të krizës globale që sot në botë, është që të gjithë aktorët kryesor në ekonomi, sidomos bankat, si institucionet financuese, po fillojnë kuptojnë që kanë neglizhuar sektorët primar, të prodhimit primar, të cilët janë shumë dhe shumë jetik. Bota 2-3 është kërcënuar në dekadën e fundit nga kriza e ushqimit, mungesa e produkteve ushqimore dhe rritja e madhe e çmimeve të tyre, pra që do të thotë, një nga investimet e qëndrueshme dhe largëpamëse për të nesmen janë pikërisht investimet për të. Nuk e di, si gazetar do e kesh kapur para me, ka që një lajm në një nga gazetat të ditë, grekët po i kthehen bujqësisë. Sigurisht, pasionet e mëdhaja dhe ankthi që krijonin fitimet e shpejta që bën duke blerë, duke shitur aksione, duke investuar, fluckat e mëdhaja që ndodhën, të spekulimeve financiare, bëjnë që njerëzit fillojnë të kuptojnë që duhet të investojnë punën e tyre, mendjen e tyre dhe paranë e tyre, në sektor që nuk vdesin kur. Njerëzit do vazhdojnë sa të jetë jeta, dhe sot janë bërë 6 miliard të ushqehen 3 herë në ditë të pak. Të paktën. Kjo është e vërtet. Zoti Ruli, u fol pak ditë më parë nga kryeministri i vendit për çështjen e digitalizimit në sektorin e bujqësisë. Le ta themi, në rrjetet sociale pati edhe shumë batuta, madje u mor si argument dhe si temë nga disa deputetë opozitës, cilët jo pak hodhën batuta, cilët bënin për të qeshur. Ngjau se sot u sqarua më mirë nga ju në konferencë për shtyp se çfarë mund të kuptonit me digitalizim, sepse për hir të faktit që ju e përmendët, vetë fermeri ka më pak akses në informacion dhe nuk mund të konceptojë dot se si mund të ndihmonte digitalizimi në këtë rast. Bëhet fjalë për të dhënat bazë për tokën bujqësore apo jo? Ndonse ne mund të jemi kom që do prezumoj që në përqindje duhet ta njihshim më mirë bujqësinë se kombet e tjera, duke qenë se kemi ende 50% popullatës që jeton atë. Në fakt, sidomos në segmentin politik, pjesa që njeh realisht bujqësinë është shumë e vogël. Dhe prandaj dofta vjen dhe ky ilaritet. I keni lexuar besoj edhe reagimin në rrjetet sociale. Ky ilaritet që vazhdoi deri me alegorizma, lopa digjitale etj. Sigurisht bujqësia dhe po mua njohja që kanë pas bëj me zhvillimet e politikave bujqësore, sidomos në Europë, do të them është nga sektorët më të digitalizuar. Së pari, sepse është një sektor ku shteti ka një prezencë, me politika, me mbështetje, me subvencione. Dhe nuk ka pëllëm të tokës bujqësore në Europë, në Bashkimin Evropian, që mos jetë e hedhur në ardh digjitale. Çdo parcel nuk intereson subjekti, fermeri, dhe as pronësia, intereson parcela. Çdo parcel me historikun e saj, me karakteristikat që ka çka kategorie toke, dhe me mbjelljet që janë bërë në vite në të, dhe me shumat që janë marrë për financimin e saj. Pikërisht sepse Europa derdhjo pak,
ka pas deri 50% të buxhetit komunitar e ka pas drejtuar në subvencionet në bujqësi, vetë ju duhet të kishe një artë të tillë digjitali të saktuar të çdo parcele toke në të. Ne jemi ende, por kemi qenë akoma shumë mbrapa dhe për mtepër jemi kujtuar relativisht vonë. Sigurisht, kemi gjithmonë drejt themi asnjëherë së zvonë kur ke nisur të bësh diçka. Neve kemi me atë që ndodhi tokës bujqësore, partilizimin, emigrimin e vijushëm, kemi një kaosi ka qenë parash kadastra e tokës. Sado që ka pasur një përpjekje intensive në 3 vjet e fundit për të bërë regjistrin e kadastrës tokës, nisi si një regjistër manual, që është dhe i pagjastueshëm si i tillë. Mund të themi që mund të kemi deri tani hedhur rreth 40-50% të zonave kadastrale në këtë regjistër manual, por që vitin e kaluar ne filluam të marrim masa që kjo të digitalizohet. Pra, gjithë të dhënat të mbajtura, gjithë ky regjistër manual deri tani të fillojë të hidhet në formë elektronike. Agjencia e pagesave, e cila sot është ende në fazën embrionike, sa do thoya. Po do jetë institucioni më aktiv i shtetit, leva kryesore e shtetit në fushën e bujqësisë. Kjo agjenci ka nevojë patjetër të ketë çdo pëllëm të tokës të hedhur në mënyrë digjitale në të. Jo vetëm për të lehtësuar procedurën me fermerin, pra që fermeri mos rritë të zbresi nga fshati i tij për të shkuar ke drejtoria rajonale e bujqësisë, ku janë dhe zyrat e kësaj agjencie për të bërë aplikimin, të mbushë një mori dokumentash në fizike. Këtë mund ta bëj? Por mund ta bëj aplikimin online. Dhe ne shpresoj, ky është ambicioni ynë, që këtë vit të fuqizojmë dhe kemi një program për të fuqizuar, kemi një projekt konkret për të fuqizuar programin e përpunimit të gjithë bazës së dhënave në agjencinë e pagesa, në mënyrë që aplikimi, përpunimi i informacionit dhe publikimi i rezultateve të jetë i aksesueshëm online nga të gjitha aktërët. Ka të thotë që çdo fermer të ketë nga një kompjuter? Jo, nuk është e nevojshme, mjafton dhe kompjuteri që mund të ketë fshati dhe fshati do ta ketë domosdoshmërisht ke shkolla. Dhe jo domosdoshmërisht është e nevojshme edhe në Austri, unë kam vajtur në ferma shumë moderne dhe jo domosdoshmërisht fermeri njifte kompjuteri. Kështu që i mjafton në çdo komunë ose në çdo qendër komune? Jam punonësit e ekstensionit, që ne kemi në shërbim të fermerit, të cilët padyshim e lehtësojnë dhe mundsojnë këtë. Ndërkohë, ju tha digitalizimi tokës bujqësore në nevojën e regjistrimit të saj të plot. Çfarë ndodh me titujt e pronësisë në bujqësi? Është një pyetje që kanë bërë edhe kryeministri i vendit Sali Berisha në nevojën e njohjes dhe pasisë së një harte të qartë të tokës bujqësore. E pronësisë, unë mendoj që kemi ngelur peng të vetvetes. Janë detyrimisht pengesë. Të nisemi nga i fakt që ne deklarojmë që kushdo që nuk zotron zyrtarisht tokë, dhe zyrtarisht do thotë që s'ke titull, përfton asistencë sociale, por ka shumë njerëz të cilën tokën e ka 20 vjet që e punon dhe i marrin frytet e saj dhe vazhdojnë marrin në asistencë sociale sepse ti s'mund t'i përjashtosh dot për faktin që dalin sikur nuk zotrojnë tokë. De facto, të gjithë ta zotrojnë tokë dhe përpunojnë tokë. Është fenomeni lokalizuar atje ku ende nuk ka përfunduar shpërndarja. Sa përqind po themi është? Unë mendoj që nuk duhet të jetë më shumë se sa 15% e titujve që janë pas shpërndarë. Në vende tjera është më shumë neglizhencë, por tani po shohim dhe rritjen e presionit nga ana fermerëve për t'i marrë tituj, për arsye se për shembull neve skemën e subvencionimit e kuzojmë me pasjen o të titullit, nëse e pronar, ose të një kontrate që ra dhënie dhe dikujt që e ka pronë, por ai duhet të ketë titullin pra. Sigurisht. Dhe natyrisht që shteti duhet veprojë me pronar apo me aktor të lishëm kur jep financimin e tij. Ne po bëjmë një ndërhyrje të fundit në 2 ligje, qoftë për atë përndarjen e tokave të ish kooperative bujqësore, qoftë ish ndërmarrjeve bujqësore, për të legalizuar atë që de facto është. Njerëzit që e zotrojnë tokën, por që për shkak të inkonveniencave, kontraditave apo deklarimeve që kishin ligjet e mëparshme, nuk e marrin dot, për shembull në shumë zona malore të veriut dhe të jugut të Shqipërisë, natyrisht fshatarët, për tepër që toka bujqësore nuk ka qenë shumë e madhe, kanë vajtur këtë toka sipas pronësive të vjetra, këtë toka e babës, si e them. Atëherë, këtyre do ju legalizosh të tokë, ku për tepër ata kanë 20 vjet që e punojnë dhe e shfrytëzojnë
Dhe nuk krijohet ndonjë kontradikt me ligjet që... Dhe nuk krijohet kontradikt, duke shmangur çdo kontradikt me ligjet. Por është me të vërtet një pyetje me vend për arsye se është një problem që duhet zgjidhur përfundimisht. Absolutisht, nëse do ta adresojmë bujqësinë, siç është shprehur dhe kryeministri i vendit Sali Berisha si një ndër sektorët prioritar. Kryeministri ka folur me shumë rëndësi në këtë kuadër në projektet madhore të këtij viti për bujqësinë nga njëra anë, për projektet e famshme të drurëve frutor, të haroreve, dhe ngjan sikur modeli i ri ekonomik po sheh edhe prioritetet e reja. Pra, flitet sigurisht për turizmin, për energjinë, po bujqësia sikur po rizë vendin e saj në zhvillimin e ardhshëm. Sa të rëndësishme bëhen këto projekte në këtë dritë zhvillimi, zoti Ruli, aq më tepër kur jemi të rrethuar nga kriza, kur kërkohet një produktivitet dhe konkurrueshmëri më e madhe e ekonomisë shqiptare. Sigurisht, ne po fillojmë të studiojmë me kujdes, studimet kanë vite që kanë filluar dhe studime serioze për të parë ku flenë realisht potencialet e bujqësisë sonë, për më tepër që ti je një shtet bujqësor, një bujqësi e vogël, e rrethuar nga një zonë e madhe e bujqësisë më moderne në botë, që është Bashkimi Evropian. Dhe vetvetiu dhe përzgjedhjen e politikave që do bësh, e objektivave strategjik, apo më mirë, përputhjen me avantazhe konkurruese që do të ketë bujqësia jo, ti do të bësh brenda këtij konteksti. Dhe për më tepër që ke disa margje lirie më të mëdha sa kohë që nuk ke një vend antar. Dhe padyshim ne duhet të nxitojmë në këtë periudhë, pastaj je i detyruar të respektosh politikat e Common Agriculture Policy edhe gjithë akin me to. Sigurisht që potencialet flenë në të gjithë llojet e prodhimeve bujqësore, por as duhet thënë në mënyrë kaq absolute, sado që klima jon është e përshtatshme, karakteristikat e tokës sonë, mikroklimat, thyrjet e terrenit që ka e tjerë, duhet na bëjnë që tentojmë të mbështesim ato segmentet bujqësisë, ato në sektorët bujqësisë, të cilat kapin tregun. Dhe kanë mundësi të realizohen në treg që do të thotë prodhime me një sasi të konsiderueshme dhe me një cilësi mjaft mirë. Neve dizavantazhet mund t'i kthejmë dhe në avantazhe, fakti që kemi pas një bujqësi ku toka e ka haruar traktorin dhe plugun e tij për dekada të tëra, ku ka haruar pleun kimik apo insekticidin, këto të kthehen sot një avantazh që ti që sot mund të orientosh bujqësinë tënde deri një bujqësi organike ose të prodhimit bio, i cili është i vetmi që mund t'i përshtatet më mirë dhe karakteristikës së fermës jo shumë të madhe. Kur ferma kene, sa do të fillojë zmadhohet, ferma kene nuk do të arrijë, do të bëhet një fermë e madhe, optimale. I zonat e fushës, ku ai proces do ndodhi, në zonat e tjera nuk do ndodhi. Por duke orientuar drejt produkteve që duan punë fizike dhe kujdes nga vetë fermeri, mos përdorim të tepruar dhe zëvendësimin e tyre me ndërhyrje organike, do thoja, në kultivimin e produkteve, ti nxjerr produkte të cilat përnjësi shiten disa herë më lart se sa produktet e zakonshme se do të prodhimit intensiv. Një frut bio shitet padyshim me dyfishjen e çmimit se sa i njëjti frut që nuk është i prodhimit bio, por është i prodhimit plantacionit. Ky pra mund të jetë një orientim që ne duhet ta kemi parasysh. Në fushën e blegtorisë, duhet që sot të bëjmë trade-offin apo dilemën. Ku i kemi avantazhet më të mëdha të krahasuese? I kemi ke baktit e trasha, do thoya ke lopa, ke derri, apo i kemi ke baktit e yngra. Kultura jon, tradita jon, terreni jon, në vetvete favorizon të cilat kryesisht jetojnë në kullotën natyrore, dhe ti ke kullota pa mas për të mbajtur ndoshta edhe 3 herë më shumë inventar stok baktish të imta se ç'ke sot. Në një kohë që baktia gjedhi kërkon të zë sipërfaqe tëra toke për të mbjellur foragjeret apo ushqimin e tij, toka mundësisht të zonës fushës, ku ti ke më shumë përftim të mbjellësh të tjera kultura se sa të mbjellësh foragjeret për të. Dhe për më tepër që bota në specializimin e madh të ekonomisë globale ka prodhuese të tjerë që e prodhojnë me kosto shumë të ulët se sa aty. Pra, këtë është zgjidhje më që i bën. Konkurrues më të mirë. Dhe lancimi i këtyre 2 programeve, që nga programi Ulliri 2 vjet më parë, dhe i harrorëve tash, shohim pikërisht perspektivën e orientimit të bujqësisë për të shfrytzuar potencialet e saj. Dhe shteti angazhohet që sot shteti paraprit me vizionin dhe paraprit me nxitje nëpërmjet instrumentave të mbështetjes që bën. Faktikisht të dyja këto kultura ne kemi mundësi të realizojmë prodhime disa herë më të mëdha se sa sot.
Ke ulliri ne kemi mundësi që nga 40.000 hektar që mendohet, dhe që është regjistruar të jetë plantacionet e ullirit sot, ne duhet shkojmë në 100.000, dhe gjithë zona tjetër ku ulliri mund të mbillet që nuk është shfrytzuar, ndërsa ke arorët ne kemi një fond pyjor, se arorët kryesisht shqipërianë në fond e pyjeve të egra, Gështenja, Lajfi e tjerë, për rreth 32.000 hektarësh dhe ne kemi mundësinë ta dyfishojmë, duke bërë mbjellje të formës intensive, drejt varieteteve që tregjet tregu evropian, por ndofta dhe ta trefishojmë këtë gjë. Zgjedhja e këtyre kulturave ka dhe një vështrim të mirëfillt dhe i kalkulim të mirëfillt ekonomik. Këto janë kultura për cilat tregu ka një fifje dhe i rritje konstante të produktit konsumit të tyre. Europa konsumon për shumë në produktet arore, për i quajnë tërsi, përfshi dhe shegën brenda, ndonse s'është e grupit arorëve, rreth 5 miliardë euro në vit është konsumi i këtyre në tregun evropian. Vendet dhe kryesisht është fashoja mesdhetare, por dhe Europës qendrore që i prodhojnë këto, vendet e vetë Europës prodhojnë deri në 2 miliardë e 300 milion. Prodhimet. Pra Europa gjithë pjesën tjetër e importon. Ti je më afër Europës, se që është Azerbajxhani, se që është Iraku, se që është dhe Turqia, që është nga produs, apo se që është Amerika, që është nga produsit. Dhe sësia që prodhim ne justifikon në që tani, pa dyshim, do me të tregon që ke një treg të garantuar dhe një treg i cili njëkohësisht ka dhe kërkesën e cilësisë lartë, por jep dhe çmimin e lartë për të. Pra, këto janë orientime strategjike, do të thoya. Kujdesi jonë dhe aftësia jonë në këto momentet para është që ta nxisim, të fitojmë besimin e fermerit. Këtë betej unë besoj se kemi fituar në këtë vit. Është bindur fermeri. Po të shohim, po ju them që pritshmëria për vitin 2011, se sa do ishin aplikimet në aror, që nuk është një kulturë tradicionale jona. Ta pranojmë. Ne gëshenjën e kemi parë në pyll, shegën e njohim si pemobori, edhe bajamen e njohim si pemobori, pasjeri s'ka plantacion me sheg ose plantacion me bajam. Dhe si ishte ky indeks besueshmërie nëse mund ta cilësoj ushtin fermeri? Dhe unë kam qenë me mendimin që zot jenë më shumë se 50-60 fermer, maksimumi 100-150 hektar. Vetëm me skemat tona janë 500 hektar. Dhe janë pa frikë dhe 500 hektar të tjerë të financuara vetë dhe të sëdeti nga fermerë. Dhe aplikimet për këtë vit, për 2012, i parashojmë që të shi që janë shumë më të mëdha. Zoti Ruli, me qenë se jemi tek pika e modelit ekonomik, sot dëgjuam kryeministrin që foli dhe për privatizimin e pyjeve të kullotave. Termi privatizim vijon të jetë pjesë e modelit ekonomik që ka zgjedhur kjo qeverisje. Gjithaq liria ekonomike siç është shprehur kryeministri. A do të jenë të mjaftueshme edhe për vitin 2012 për shkak edhe të rrethanave të pasigurive të jashtme dhe krizës në eurozonë? Dhe a mos ka ardhur koha të flasim më shumë për produktivitetin sesa për privatizimet dhe lirinë ekonomike? Janë të lidhura, Soliri, nuk besoj që e kundërshton ai që mund të jepshim si definicion të modelit ekonomik që ka përzgjedhur kjo qeveri që në mandatin e parë të saj. Modeli ynë ekonomik bazohet së pari në rritjen e lirisë ekonomike, së dyti në reformat strukturore që gjithmonë e më shumë e shkëpusin shtetin nga të qenë një aktor i drejt për drejt në sektorin ekonomik, një menaxhues i sektorëve ekonomik nëpërmjet privatizimeve strategjike dhe rritjen e eficiencës së sektorëve publik, liberalizimi gjithmonë më shumë të shërbimeve dhe të tregtisë, si dhe përmirësimin e ndjeshëm të klimës së biznesit në mënyrë që të rritësh ndjeshëm si investimet e brendshme dhe investimet e huaja. Unë nuk besoj që elementet e lirisë ekonomike e zaurojnë ndonjëherë kapacitetin e tyre që thuash në qoftë se shteroj ky model që bazohet në principin bazë që liria ekonomike, kush është modeli i dytë. Produktivitetin e ka sjellë pikërisht komponenti i lirisë. Pse sektorët publik, sektorët ekonomik që gjestojnë në mënyrë publike, që mbrohen dhe nga statuset e monopolit natyror ose monopolit tregtar. Prap nuk rezultojnë me aq eficiencë sa rezulton sektori privat, sepse ka gjithmonë më shumë nxitje për produktivitet, konkurenca në vetvete nxit më shumë produktivitetin në sektorin privat. Do ta shifja produktivitetin për ta pasur si një orientim për tërë klasën e investitorëve dhe biznesin shqiptar, po dhe për shtetin me politikat e tij nxitse, për fazën që ekonomia jonë tashmë duhet gjithmonë më shumë ta mbështesi rritjen e saj ekonomike drejt futjes së teknologjive moderne dhe të high-tech-ut. Kjo rrit natyrshëm produktivitetin dhe rrit dhe konkurrueshmërinë e prodhimeve tona.
ka qenë e natyrshme që në këtë fazë të parë të zhvillimit, ekonomia jonë të ishe më shumë ekstensive, duhet gjithmonë më shumë të kthehet intensive dhe një ekonomi që bën kapërcimin drejt menaxhimit modern, jemi ende larg në bizneset tona dhe në ato që i quajnë të mëdha, jemi ende larg menaxhimit modern, principet e corporate governance, apo drejt futjes e teknologjive të larta. Besoj që dekada që vjen do të jetë pikërisht dekada e sfidave të tilla. Por mendoj që modeli i ndjekur deri tani i dha frutet e veta dhe koha dhe rezultatet po tregojnë që duhet mbështetur ai model që është dhe nuk ka nevojë të tentohemi nga një model tjetër. Është pikërisht ai model që e mbajti Shqipërinë të mbrojtur jo në formën e proteksionit, po të mbrojtur në formën e rritjes së imunitetit të brendshëm të ekonomisë nëpërmjet një motori të ngrohur mirë, me dinamike të brendshme që kishte ekonomia, që valët ftose, valët frenuese që vinin nga jashtë, sidoqoftë nuk e shuan. Po për çfarë do të ketë nevojë plus në 2012-ën? Ky model për ta bërë rritjen ekonomike të paktën të qëndrojë në të njëjtat nivele. Modeli do të ketë po atë në sado që themi që kemi bërë reforma rregullatore, lehtësuese, liberalizuese të procedurave, ato nuk janë ezauruar, në drejtim tyre do vazhdohet dhe më tej. Reforma strukturore, privatizimet vërtet mbaruan privatizimet në sektorët e mëdhenj strategjik të kulmuara në vitin 2009. Megjithatë, sektori i privatizimeve par privatizimi jo thjesht si një transaksion i kalimit pronësisë nga shteti ke privati, por i futjes në qarkullimin ekonomik të aseteve ende shtetërore dhe ku në duart shtetit ngelin të fjetura. Ideja e përdorimit të pyjeve, ajo që quhet privatizimi i pyjeve, është fakti që pyjet ende janë një pasuri kombëtare, por që jep shumë pak. Jep shumë pak në GDP. Kur në vetvete nga pyjet ke potencial të madh të shfrytzuarit në gjithë larminë në produkteve që mund të marrësh nga pylli. Dhe futja e tyre ose privatizimi i tyre në forma që mund të realizosh të dhënies me qiraje, fitoz, koncesion e tjerë, padyshim bën që investimi privat ta mbrojë dhe më mirë, sigurisht, me kushte kontraktore të përcaktuara, po shumë më mirë se që mbron shteti, kur shteti është vetëm një gardian i thjeshtë i këtyre pyjeve, madje edhe atës po arrin ta bëjë. Pikërisht, do të thotë, pyjet që kanë vuajtur por nuk është as pak i investues në to. Ndërsa privati, parcelën e tij do ta rigjenerojë, sepse parcelën do ta marrë për ta shfrytzuar me dekada me radhë, do ta rigjenerojë kur do të çdo dururi që pre, do ta mirëmbaj dhe do ta ruaj. Prandaj mora këtë rast. Kemi asete të tjera shtetërore që natyrshëm, sektori mineral është ende një sektor që nuk i ka ezerruar kapacitetet e tij. Pra, kemi ende asete shtetërore që duhet domosdoshmërisht të futen në qarkullimin ekonomik. Do të rriqin investime, do krijojnë punësim, do rrisin GDP. Zoti Ruli, po shfrytëzoj edhe këto 5 minuta të fundit që na kanë mbetur, sepse bëhet fjalë për projekte të rëndësishme në kuadër edhe të premtimeve dhe optikës më afatgjatë që ka kjo qeverisje. Mirë, po natyrisht bëhet fjalë edhe për ligje dhe për një kornizë legislative cila të kërkonte një bashkëpunim të madh me opozitën. Jemi në kushtet kur u arrit një marrëveshje në 14 nëntor midis majorancës dhe opozitës, por në seancën e parë plenare ajo tregoi brishtësinë e saj. Opozita votoi kundër kalendarit për miratimin e ligjeve me 3/5. Si e shihni ecurin e kësaj marrëveshje? Çfarë ju shqetëson më shumë për gjatë 2012-s edhe në konkludimin e një sër rekomandimesh tjera që janë edhe në emër të statusit? Sonil, në pikërisht shiftuar në tavolinën tënde, ma do mendje që kam myrë ke njerëzit relativisht skeptik mbi qëndrimet që do mbante zoti Rama dhe Partia Socialiste dhe grupi i saj parlamentar. Vitin e kaluar nuk përjashtoja mundësinë e arritjes në konsensusit, një mirëkuptim bashkëpunimi, sidomos në thirrjen e interesave shumë madhore, përmbushja e detyrimeve për të marrë statusin e vendit kandidat dhe pa ndjerë në një thirrje madhore më të madhe se sa kjo, që detyronte zotin Rama dhe Partinë Socialiste për të braktisur këtë konsensus, befasshojmë një lojë që unë nuk do e quaj befasishme, por një lojë që na le të kuptojmë kush është gjithë perspektiva e zhvillimit nga kampi tjetër. Preteksti dhe artikulimet e shumta që janë bërë në një temë që unë do e quaja ndoshta më të parëndësishme për gjatë 2012-s, si zgjedhja e presidentit, ka zhvillime më të mëdha, marrja e statusit kandidat është disa herë më e rëndësishme se zgjedhja e presidentit. Shpjegohet edhe që harxhon shumë energji kjo temë si sa. Pikërisht kjo kontradikt midis një interesi kombëtar shumë të rëndësishëm, që është marrja e statusit të vendit kandidat dhe zgjedhjes presidentit, kur ti vë ose nxjerr si sebeb, si shkak prishjes,
që ne nuk po shkojmë dhe një konsensualiteti për presidentin, aty u numruan një mori shkaqes, deri ke fakti që u rifymë prapë referendit vjetër, majorancë pa legjitimuar, se s'ka fituar as zgjedhjet e 2005, as 2009, as 2011. Qeverisja e pa legjitimuar, sepse Shqipërinë e shohin vetëm të zezë, vetëm krizë, vetëm varfëri, dhe për këto arsye, meqense Shqipëria është në varfëri dhe e zezë. Meqense neve kujtohen një her pas here, se s'na ikën dot shpirti pa e kujtuar që gjithmonë kemi humbur, pasi kemi pranuar që kemi humbur, e prishim të marrëveshje pa u thënë ende në letër ajo. Pra, kuptohet që këtu kemi diçka. Profili psikologjik dhe politik i Ramës e ka shumë të rrallë dhe momental konsensusin dhe mirë kuptimin politik dhe ka ligjësi të pandërprer ekstremizimin dhe konfliktin politik. Rama nuk është interesuar për një president konsensual. Unë këtë e them me bindje plot. I vetmi njeri që në mendsinë e tij dhe në taktikën e tij politike nuk ka leverdi nga një president konsensual nuk është Berisha, është Rama. Për çfarë arsye? Sepse një president konsensual që së pari do bënte që lavdia të ndahet barabar mes dy palëve, mes Partisë Demokratike dhe mes PS-s, Rama e quan pa mjaftueshme këtë lavdi. E dyta, Rama dhe qenie në krye të Partisë Socialiste e ka përftuar gjithmonë nga deterrenti apo nga situata ekstremizuar, dhe në fundit dhe Partia Socialiste në një situatë normalitetit qëndrueshme tjerë, profilin e Ramës dhe shiftet pa nevojshëm për lider. Rama gjithmonë është sjellur si lideri i situatave ekstreme dhe ka ftuar pushtetin në rrethana. Pra në normalitet demokratike shikoni vështirë. Dhe prandaj them që ai s'ka për ta preferuar. Nuk është se e shqetëson aq shumë në vetvete fakti kush do shkojë president, te i fjalëve që thuhen nga një lexim me naivitet do thoja pak populist të faktit që kushtetuta vetë imponon një president konsensual. Fryma. Nuk ka rëndësi. Kushtetuta sigurisht kërkon dhe sa presidenti është mëshirimi simbolika e unitetit kombit e tjerë, vetë procedurën e ka bërë të tillë që tentohet 2 herë, 3 herë në mënyrë konsensuale. 84 vota duan patjetër një konsensus. Patjetër. Në mos nuk e vën në risk stabilitetin e rendit politik, dhe as nuk provokon krizë politike, thonë në mos të zgjedh me 50+1. Dhe s'kemi pas në një periudhë të zezë me presidentet e zgjedhur me 50+1 dhe një periudhë të nditur me presidentet. I kemi provuar të gjithë llojet e presidentëve, po sa ndihmon edhe kandidaturat që shfaqen shpeshherë nga vetë Partia Demokratike. Zgjidhja një presidenti konsensual, sonil do të kishte vlerë në qoftë se forca politike. PS-ja pranonte të kishte për hir të interesave që janë në perspektivën e afërt shqiptare, kishte një konsensualitet afatgjatë. Atëherë vërtet dhe presidenti duhet të ishte në të njëjtën vazhdim. Por si ka mundësi, në një kohë që ti prish një konsensus të posa lidhur para një muaji, për përmbushjen e detyrimeve që ke në lidhje me marrjen e statusit të vendit kandidat. Në momentin që ti prish një konsensus, ti thua duhet të arrijmë konsensusin për presidentin. Po ti vazhdo konsensualitetin, vazhdo bashkëpunimin në këtë drejtim dhe natyrshëm i afrohesh konsensualitetit dhe për zgjedhjen e presidentit. Pra unë ende se di, Rama do president konsensual apo do president sensual. Unë këtë gjë ende se kuptoj. Duhet jetë majoranca pak më kujdesshme sepse shpeshherë dalin emra, shpeshherë flitet majoranca. Si? Nuk i ka lëshuar majoranca. Po të shohësh në gjithë kanalet mediatike, të dukshme të padukshme të Ramës që i lançojnë emrat. Madje që hyn deri edhe ke procedura që unë do thoja kush është marrosur që hap këtë debat në Shqipëri, kemi nevojë për quorum apo jo, quorum ditën që do zgjedhet presidenti. Janë të gjitha të hapura nga ai. S'ka hapur PD-a. As një lançim, komente individuale që mund të bëjnë deputetët gjithmonë kanë deklaruar që këto janë vizione individuale që mund të ketë. Dhe i kanë dhënë në formë mos përjashtimore, po jo në formë përcaktuese. Unë se përjashtoj që mund të jetë dhe zonja Topalli, mund të jetë dhe çdo drejtues tjetër i PD-s, mund të jetë dhe zoti Nano. Se kanë përjashtuar. Por ama nuk kam thënë që brenda Partisë Demokratike po piqet mendimi për këtë kandidat. Kryeministri ka deklaruar që do të jetë nga radhët e rëndësishme të majorancës, një nga liderët kryesorë. Pra ju, zoti Ruli, mendoni që mund të ketë një diskutim të brendshëm në Partinë Demokratike që të jetë një figurë që shprehet ju, jo domosdoshmërisht nga profili i lartë politik i duke e vlerësuar sakt rëndësinë e këtij eventi. Dhe kohën kur i vjen dhe bëhet i rëndësishëm ky eveniment, nuk po hap konkursin ministër president siç po hap ala tjetër. Ai do jetë me panën tjetër, mund shkojnë në mënyrë konsensuale, jo duke bërë këto, janë deklarime shumë parakoshme. Do të thosh Rama ka 2 javë që thonë,
asnjë njeri nga familja politike e Berishës ne nuk do e pranojmë për president. Po familja politike e Berishës, Partia Demokratike. Ti si do shkosh drejt konsensualitet kur ti thonë s'pranoj asnjëri nga PD. Dhe unë pa hap konkurs. Se kush do jetë president. Për kriteret janë shprehur nga PS-ja. Kriteret nuk diskutohen brenda grupit të PS-s dhe brenda specialistëve të PS-s. Kriteret diskutohen me palën tjetër. Domethënë, çfarë stature, çfarë afërsie o rëndësie politike, valence duhet të ketë, unë për veten time do thoya që gjithmonë një njeri e bën shumë më mirë politikën një njeri që vjen nga rolin e presidentit një njeri që vjen nga politika. Pra jeni më shumë për një profil. Kjo është qëndrimi dhe vështrimi im. Pra, disa kritere të tilla. Por ama në tavolinë mund të arrish konsensus duke ikur nga tavolina. Faktikisht me mospranimin për në kalendarin e parlamentit dhe refuzimin e konsensusit u larguan nga tavolina. Tavolina e bashkëpunimit për zgjidhur gjithë problemet lidhje me votimin e ligjeve të 35-ta. Natyrisht mund të ishte një tavolinë ku filloi të diskutohej tani po vjen dhe presidenti. Me aq rëndësi sa ka pa e fryrë atë eveniment, ai diskutohet dhe tentojmë konsensus. Po unë nuk shoh që asgjë dhe më doj që është e lexuesme për gjithkënd që e ka shqisën e të kuptuarit politikës që s'ka asgjë serioze nga ana e Ramës për këtë. Nuk ka një shqetësim për një disfazim kohor gjatë gjithë politikës, por folur shumë herët për zoti Rama në kalkulimet e tij, qoftë, ai i bindur për kalkulimet e tij. Nuk i leverdis presidenti konsensual. Ramës. Zoti Ruli, unë ju falenderoj për intervistën që zhvilluam në studio, na mori kohë sepse të tilla që në dhe tema cilat kisha dëshirë të ezauroja qoftë për shkak të qenurit kreu i Ministrisë Bujqësisë, qoftë duke qenë një ndër ekspertët më të mirë të ekonomisë në vend, e natyrisht deputeti i Partisë Demokratike. Nëse unë do të falenderoj që në tavolinën tonë ku kemi ftuar disa herë, këtë radhë më ftove për bujqësinë. Do duhet të më shohësh si të tillë, edhe si njeriu që ka përgjegjësi për politikat e këtij sektori. Janë shqiptarët që duan t'ju shohin të tillë, jeni bindur për këtë çështje aq më tepër kur po flasim për bujqësinë. Nderuar teleshikues, me zotin GENC RULI, ministrin e bujqësisë, të ushqimit dhe mbrojtjes konsumatorit, deputetin e Partisë Demokratike, ne zhvilluam një bisedë lidhur me rezultatet e punës për vitin 2011, për pritshmëritë e 2012-s, u ndalëm tek ekonomia, por tek politika e ditës. Ndërkohë ne do të ndajemi këtu së bashku me këtë hapësirë informative, por do doja t'ju kujtoja përveç faktit se në orën 21 do të jeni me kolegen Viol Xhafaj. Në orën 21:10 Ferdinand Dervishi, gazetari i cili